Mirëmbrëma. Jemi ne, jemi ne, fluturon në Shqiponia. Çfarë kemi këtu? Ndeshja me Bullgarinë sot. Sot pikërisht është duke u luajtur në këto momente ndeshja miqësore Shqipëri-Bullgari dhe qindra dhe mira të tifozëve që kanë mbushur stadiumin e Elbasanit. Miqësore është në fund të fundit. Nu ca nu interes shumë për matë. Po ti qaj e ke kështu që ma përshet specialin? Po, për summitin aty. Dhe qa të qikoj e summitin? Arritje, të ato. Qa arritje shikoj e ti vete aji për të hapur një fotografi dhe kërsen dy veta si kur bo bërë një dashuria. Qartë. Iko më bashkë të ambush më ndë tani këtë fare dhe. O goni, erdi leku, vu, u zbrazën thasët, o goni. Ata ma shpego shikë mu ati këtë momentin, ma shpego pak. Urdra. Vajtë aji, urdra. Urdra. Urdra, shko si shikojnë ta. A i, ta një mere, hej zvar. Hej zvar. Urdra, shko si rinë shikojnë, nëse e shikojnë shumë këtë loj kërcimi. Urdra, një ta marë, rëtuon, krye vepër. Në asë një vëndë botës nuk bëtë këtë loj kërcimi. Opa, ta këtë i vëduar të kjo që këthet, ajde këtu i thot, ajde me mua. E merë, e tërheq. Aaa, mos i thot ajo i poshtër. Nuk kam të qëllimi, thot, ja urdhë, qa qëllimi kam. Edhe hapë, edhe hyrë regjizori. Regjia Edi Rama. Pyet tash kur i bën koreografin në asaj krye vepre që pe. Angelin Prelocaj. Ti bërë, se rëzishe kërë Gjofri? Do vinja e mërin timun. Ha? Kam të natën ba gjumë, agoni. Ke bërë atë kërcimin? Po, vetë si mos të onë, Gjofri, të lutëm, se... E troqa, agoni. E troqa të femrën. E troqa zvarë. Se në zimë të ishë. Po, e marrë veshë. Se... E vetë donë të të... Po, mesajji, qarë do të bëjë me atë? Qarë do të thoshe me atë kërcimin? Që, shikoni këtë foton. Ishte yrja për të apur perde në. O, pra, e, kur të rgonë do të prezentosh me fërë. Bravo. Po, përsi sa si edhe dykë të ti që në zvarët të mi shikon një fikofit. Ti edhe gjërgja koreograf. Jede koreografa, Gjofri. Ha? Pirueta që kam beru në... Po, pirueta, pëse të më thonë? Pirueta, që e në ato. Po, pirueta, po. Liti... Kem për pirueta, Gjofri. Ti zhë me, kujti thonë. Te zhë dy. Ajda, gros, alarki e nga baleti. Batman të dy e dy zhëne. Ej, ja bëj një pirojë të Gjofri. Rrit, a shikon. Po më bëja. Rrit, marrë emisionin njës. Po bëj një reverancë. Ate si api përden. Ej, ti doje rezultatet e samitit, e? Po samit, ate më thuaja. Bravo, Edi Rama, bravo. Ursula van der Leyen i u largua nga Shqipëria me 2 kg më tepër. Ky greku që hëngri pa i dhaqe, 1 kg gjysëm. Se gjusë më garit do të e qoj belerit. Se të e në përdiqme, pa ju që nga kërkon të pache në mëngjes. U shkërkon të pache? A ju... A ju Hollandës, e? Hungarisë, Hungaria, po Hungarisë. Viktor Orban. Pache e kemë. Po i thoshe të Gjino Kastra. Po i vajta, i thash. E? Si qajtë në Gjino Kastra. Po i ke aty, me fjallë. E të ngrën që kanë bërë. Bravo. Ky, dhe më thënë, nisi si samit dhe përfundoj samut. Gjofri. Tani, jo, se u tha Edi Rama, mos më thoni, pastaj, jo, pse du jemi këllargomi të shëndosh, do me disa kile më tepër. Kënë 24 orë, të shtosh 3-4 kile, po ti më thëmë ma 30 miliard euro, vla. Po në 30 vjetë, në 300 vjetë, 300 vjetë. Po 6 janë tani për tani. 6 vende nga 6. Po ti u gëzove dje si fëmijë, the 30, 1 miliard janë tani. E për një kujtova se 1 miliard do ishi vetëm këshu. Po që të bëtë me të 6 miliard që e tha kjo? Pa jo, kush ato shumë? O mundi, pa ta kuptojmë që apo ndodhë se s'po marim vesh. Ne kemi propozuar një paket investimi prej 6 miliard eurosh. Kjo është e përbërë nga 2 miliard euro grande dhe 4 miliard euro kredi. Fondet të të lirohen me zbatimin e reformave. 2 miliard do jepen për gratë edhe 4 milion kredit? Burat, e. Po grande o grande për gratë, thot. Po që ta e gratë, 2 milion? Grande, quen grande, ku ti... Grande apo grante? Grande, grande, se mund goni meri këto dhe beq të duar, shpërshem. E kjo qëtë grante, e? Se të pjesën tjera? 2 miliard, kurse tjera të kredit, prapë...
Pra borxhne. Po se mësoni keq pasaj. A? Ashi nuk borxhi nuk e ndjen. Po fletsi amerikan tani apo po fletsi shqiptar, se këtë duhet ta diskutoj. Jo, nuk fritet kështu. Ke fajti se kur si çova ta bënin samitin në Maqedoni, tash i ke dëgoj edhe më kthesh mua. Po kush? Mirë, mirë, ta dërgoj më vonë, më vonë, ta them. Po i mori këy që erdhën këta. Mirë, mirë, në rregull. Se do vin ta bëni samitin në Shqipëri. Hajde thaj se kemi plot për të ngënë për të pirë, bumi turistik, para kemi. Edhe çado, edhe ai kërcimi ishte projekt, mos e shiko ashtu ti. Ëh. Kështu si themun. E dëgjove turin çata atje. Turzhe. Ëh. Shoku jam. Çert. Sa herë që ka probleme me Evropën, na hedhën ai kockë ne vetë. Ose dëgjove? Jo. Ma, o turi. Më duhet të kenë një sfort sofistike për ta mbajtur këtë tuf vendesh me shumë probleme në një obor normaliteti, pra ashtu që mos shpëndojnë, mos zbritën, mos kafshohen. Kur ka uri për zgjidhje të një normaliteti politik minimalist, atë Europa shket çat bëj, hedh lek. Pra thon, këta janë ça bashkëpozu. Në fojza, kafshë të rritura, t'i japim të hanë, sepse kur hanë, janë më të qeta. Wow, s'mbajtë ti dietën që hanë po. Vetëm njerë. Po. E, unë e di që një jam e ty. Mas, a një, pasaj se tjetër njeri, tjetër. Se këshu është, a? Për ju rritur i që nuk bënë, në gënë. Jënë vete? Tre erë, dëshmë kërër mua me stek hokës. Jo më shtetet me shtetet. Po qartë, thua. Pa ngrën, ashtu. Je, pa ty, a? Po, në fakt, kush i soldi këta këtu, Gjefri? Për këtë problem dhe disa të tjera, kënajsi që në studion time nuk mungon avokati. Avokat? Ordra! Ora bukroshe edhe edhe në pjotre, nuk edhe në mërë mërë me hefë. A kush i soli? Urdo, baj pjotjerë. Kush i soli valë? Amerika, zoli. Amerika, zoli, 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 ushtë, të e drejkinje. Amerika, zoli, kërë e këta bashkimi Europian, edhe këtë Amerika, da, shkone atjera. Represion Amerikan? Ja, uve, Çfarë mendoni se prodhoi dje procesi i Berlinit në Tiranë? Nothing. Nothing. Asnjë gjë konkrete. Perspektiva është e madhe, thotë ne jemi investitor kryesor. Çka investuar ajo në Shqipëri? Dini gjë? Llafe të fjalë përgjithshme derisa arrin dhe po interesojmë për fqinjësinë tuaj të mirë. Do mbjellim grur, do mbjellim fasule si një kooperativist. Ja, do t'allën e me mua tani. Ush politike, kanarë kotë. Janë të shqetsuar nga marrëdhënjet tona të ngushta me Washingtonin dhe vinë të gënjejnë këtu. Da nuk është me Nebeja, është me Beogradin. Po, se mos është rama me Shqipëri. Thonë, ju nuk keni kryeministë. Kryeministri shqiptar me potencë vëdatë. Brënda vitit 2023 nuk nga pranuat të reqim kërkesën. Kjo është politika zonë, nuk janë këto broskla që thotë kërë. Kryeministri ju e fret fushkë në dushë. E, të më falë, se kërë i tha, avokati i tha kësaj vajzës, kryeministri ju e. Kërë është Amerikanë? Avokati, pa të një letra të mua. Ka shërëcin Amerikanë e kërë? Kërë unë sajrë të them kërë, kryeministri ju e. E, o Gjefri, qëfar kupton ti me ku e dija nga hynë Shkopi dhe ku del gjelë para. Se kap të tonë këta? Shumë e thellë. Ha? Ku e dija nga hynë Shkopi? Nga hynë Shkopi dhe ku del gjelë para. Qa do të thot me këta? Unë se zbërthej do të si Amerikanë në mërëshë. Po se Amerikanë është edhe kë... Po mirë për e s'ma tha mua. Ose po fletë për kërë ministrin tonë, ore. Po folë avokatë që stilë... Po dhe jo dhe mirë! Që Kosova atje? Ta. Kjo ishte progres. 7 vëndet e Europës, që ishtë në tje të 5 nuk e njojnë, fanë dojnë gjërët e njojnë, dhe ta njojnë Kosovën? Zonja, jo dojnë ishte samit, unë këtë prisnja. Êshtë turpë të vazhdojnë bisedën me për ta. Zoti Rama që thua ti, nuk duhet prenotë të samitin që ofse nuk merte në bisedime të të te, zotimi që ata dojnë njënjë Kosovën. Kjo është kryeministë politika. Këta të tjerët janë me të marim. Qaj, është do të rëkatë si lame shkurti. Që do këta? Të në bakalaro me që duhe flakur. Keni marrë një piktoret e një mësus zëtimi të regulloj politike. Ku t'i gjej nga rënë Shkopi dhe ku del Gjilpëra? Një randë. A për tërgohë, dhe një... A dhe vudi pak rasushme, tepi, birë, shkojmë deshjen, 3-0 prapë Shqipëria, Bukarin, dhe një ramër.
kryeministri juaj është infantil. E po të kam. Ose shko ashtu mos i jap. Faleminderit. E publicitet atje. Faleminderit avokati. As ka vëre faleminderit. Ai më bua. Ai ti po dalë tani. Di çfarë entuziazmi ndjeva kur briti Macron. Është i pari president francez që se pak të duhet. Jo, jo, absolut bravo të qoftë ty. Ti jam bushë mendjen që po unë i thash pa devon çik, të ikin shpullatin ta sa po ta tani frigjisht që frisia theti eja. Excusez moi. I thash. E parla vous français? E di, unë që din ta. Nesër plaset dy jene. Dio dine? Qu'est-ce que c'est, thashun? Qu'est-ce que c'est? Se të skaleti. E, kuptova, detja. Po, ti kuptoj shumë mirë me Macronin, në frëngjisht, e? Se aji nuk ditë flasë anglisht, më thashun. Bëta kalama atje, vërë në Francë. Francë, shkove kalama. E mësova me alfabet, me. Pa, ke qenë atje ti të ka jo që mësoj gjagjin verë, shokuin verë, që bëri shkollë. Liceu. Liceu, në Francë, e? Liceu francez në Korçë. Atje, e, ora vashti. Pa në Korçë. Po, në disë vajtë atje, buri. Po, jo, më gjdoja unë atje. Po, nuk e di, jo për gjë. E priti këj me entusiasm, edhe ai shumë i lumë të rishte. Qa mos jetë më kërë, e di shumë e thënë ere para, për. Ere para, shtë e para, shtë e vështie. E saj, ja shiko, kur ere 2 të 3, asë ka për para. E marrë, e marrë. Hajde mundi mos taj kurse. Saj gjatër, saj një shkarnina. Hotel Dajti, e? Ha? Në të më. Në këmë në istinë është tonë? Ha? Po, po. Se në duke si në hotel Dajti? Në përda të ashtu të Dajti, më në ndëva. Po, se qëtë e zyra kjo? Da e lësa e pastruan që e panat atyre, të se bën nga ti prapë, të zhjë të pitë. O mundi, tek zyra që i tërgon topin. Vësë të bëllë. A, ka takuar ka darem. Dekorov. Dekorov, e? Po, ka darem mori titullin e oficeri madhi Legionit Nderit. Komandant i Legionit Nderit është Edi Rama. Është dekoruar edhe Edi Rama. U? Pa, pa. E njëtash? Jo. Si pesh? Komandant është më por, oficeri lartë është si gradë me madhe. Është oficer, ka kalorës, oficer, komandant, të dy e meritoj në goni dhe skeqar mos bë... Po ti s'ke marrë asë një gjënë... Po unë do marrë mjeshtri vogël. Mjeshtri vogël. Tani, se këtës më kështë thëmë muati, Edi Rama pas ka ndikuar dhe në zhvillimin dhe jetësorin e Francës? Se nuk e dijo. Po se dijo, pëse më shikon ashtu si... Pa ishte disa vjetë ande. Po ishte, pëse ka ndikuar atëre? Po se ka ndikuar, qartë vëtë. Po se nuk e dijo, tani, unë me ndovaj që këshu, po kur doli këj Macron i vetë, që thaj që ti ke ndryshuar faqen historisë Francës dhe Shqipërisë, se dijo, në befasova. Në më mundi si risi guak, ha? I dashë redi, ju meritoni gjithashtu vendin tuaj në kronikën e bukur të miqësis mes dy vendeve tona. Ju keni shënjuar historinë e Shqipërisë dhe Francës dhe keni shënjuar historinë e vendit tuaj. Ju i keni kthyer ngjyrat e tyre. Dua të theksoj sonte se jam i bindur se historia që na bashkon është pasuri e çmuar dhe Franca është e vendosur ta rentabilizojë këtë marrëdhënie dypalëshe, duke u mbështetur te frankofonia e gjallë e vendit tuaj, tek deti mesdhe që kemi të përbashkët dhe tek ambicjet përballë sfidave të përbashkët. E pse jep gjithë meritat Edi Ramës? E ty të jep, kujt jep? Po jo, kujt? Po kur ishte president Berisha? O mundi, jep e qika të momentin kur ishte president Berisha? Le kërkë, le të rëmua, le kërkër kërpë, kërmure, të rivja. Cher monsieur le président, cher collègue, chers amis, tout d'abord, je voudrais remercier de cœur pour cet accueil si chaleureux. Me pe, e të gjove, me një frëngjishtë të rrjedhshme, pa dialekte, të pastër, se Edi Rama fletë frëngjishtë, po fletë atë dialekt në Lionit. Të thashpa, mos asho, ure, se këta nuk e kuptoja unë.
Se dim thoshe gjithmonë kur po gjon me filmin s'ke proces, më thoshe. Por... S'ke proces. Po ku di on që procesi që nga fjalë erotike? As këtë se di. Po se di, o të betoj. Je duke pritur një momenti? Po, jam duke pritur. Ashtu. Gjatë pritjes? Që të vija jo? Bëndë në një pun tjetër. Dhe këtë këtë proces që vjen gradualisht dersa... Tani do me thënë që jemi neve, jemi në prag martesës me Bashkimin Evropian. Ashtu, ne po bëjmë nga të dasme. Ata, nuse, ne po bëjmë nga të dasme. Dhe tani duke që si dhëndër, në qa proces jemi në tani? Që bëhet gati, jo. Bëhet gati, e që më rarë. Në atë moment jemi, jo. Po shumë gjatë po da mbajnë, o që... Po dorish në në vjetë ashtu. Dhe në 2030 ndorish ashtu. E të lemëron vetë kë, ra qangat. Bje zilja. Në gjepri, shumë të gjatë e ka këtë procesi. Po mi. Qa the mundi? Shë idiot kjo. Qarë thot? Procesi, thot. Shë knaj si jam e ma. Qa shë? Mundi, po jo me procesin e klasës 4, thore, po. Se mi kur je i pjekur. Ajde, Mondi, ajde. Mondi, ti e i qëmëndur përfundimisht. Është i qëmëndur përfundimisht. Bravo, Mondi. Dua t'ju theksoj mbështetjen e Francës për atë që ne e quajmë procesin e zgjerimit dhe kur flasim për proces kapitullsh procedurash nuk ka asgjë më pak erotike se termat që kemi zgjedhur, mjafton të shohim një hartë dhe të shohim historinë tonë për të kuptuar që kjo Evropë nuk do të zgjerohet duke ju pritur sepse ju jeni tashmë në qendër, mjafton të shohim historinë tuaj. Por që, për të thënë që nuk do të zgjerohemi, por do të bashkohemi, sepse ju keni qenë këtu që në fillim, ju e keni themeluar, ju e keni frymëzuar këtë kontinent. Ky kontinent është një bisedë nga thellësia e mijëvjeçarëve, nuk ka ditur të flasë si duhet dhe ta shpëtoj nga lufta e përhershme civile këtë vend. Ma thoi frëngjish këtë që tha, drefi? E frëngjisht si thënë kësaj? E urë të di, po kjo... Mos për mërë kohën të ashtë i kohën... Mos të marë kohën të ani, po t'i nga... Kështu do rishme... Mblidhi këta pasaj kameraman qarë janë, t'i vëtë... Unë kohë më kohë këta ashtë i du se arroj qarë tha, ma... E, po t'i dërë... O ti, po fletë me mua, më kë fletë... Po do të më thua, shë qa tha, më thua i frëngjisht, pak të njësë fjallin e parë. Si e, për qaj ka fjallën? Se kisha me mërën aty. A, këtë procesi ti? Unë jam në proces. Ja, po se tha, tha që shiko, tha, ju jeni, tha, në qëndër të Evropës. Ne kotë kërkojmë tim në Evropë, ne qëngemi në Evropë dhe nuk e dimë. Sta u që mos e nga toni kërtizën, tha, është tjetër gjerë. Në qëndër jemi, të dhe... A pëse ne, ku kërkojmë neve? Mbi kërtiza, po shkërtiza? Ha? A, mamë, bro. Po që ta di, bro, dhe se ku jemi? Se jemi në procesor. A harta, po, po të sjarë. E, bro, harta, për ndaj, po them, edhe kështë e folur Shqipë, po, buri, dhe, po, Shqipë e kush jam sojti? Mos më thuaj ti, aman të keqen, të lutën, vetëm të... Po, pako më thatë, ato 2-3 fjallë, po, mire, i thashmë, ato ti them nga aeroporti, kur të vim dhe rëtu. Qaj më thaj, dhe mizu në Francë. Qaj më sove nga përshë? Ja ta dhe gjonja, qarë tha? Po, hajde, ti... A Macron? Për të mbyllur, po e ngre gotën time për këtë vizion entuziast që kemi ne për vendin të uaj. Po e ngre gotën time edhe për Shqipërin, popullin Shqiptar, për liset lin njusta e kaste dhe të veçanta që na bashkoj, të për Evropen që dërtojme bashka. Rovke Shqipëre, rovte miqizja Franco-Shqiptare. Rovë miqia... Kësa shpeti kapi. Më përqion shumë me folur a Shqipë. Sa kohë është kur të rishë? Qa the mundi? E pas kam suar... Kur që jam sove dhe këte do të... Canaj, Canaj. Kusho? Canaj. Lëriku, Lëriku. Pa ndaj e flise me dialekt. E flise me... Si tha, që miqia Franco... Albanizit. Shqiptare, Shqiptare, e? Shqiptare. Fantastike. Nese. Bravo, Mondi, bravo dhe ty që e ke ndihmuar sa do pak, se ka ndihmuar dhe Mondi. Sigurisht. Që futi një publicitet se kam një mua betë pjesë të tretë. Ashtë.
Këtë pjesën ti, dhe për zdejti. Po. Ka njerës që sulmojnë në Kosovë, Ramën. Ka njerës shumë që sulmojnë dhe në Shqipëri. Në të Ramën. U pa dhe në pratojnë dhe këtë. E thonë që janë dhe po këtëre. Si thua ti? Êshtë Edi Rama dhe i vetëm trim në luftë? Jemi bashkë, ti. Edhe ti, unë jam e bashkën. Po mirë, jam unë me atë, po unë zdo të them të ashtë që jam unë kravidjatë. Po vetëm ashtë. Vetëm. Edhe dërgova Sonin, no. Mirë, dhe për këto gjera delikate e Sonin vetë të këtë dërgoja? Kush i tha? Veti the? Jo, Mondi. Po. Mondi i tha, dëgjo tha, desa desha ti tha është proces. Mondi? Tha, dëgjo? E premte. E, në kohën që Sonin bante mikrofonin në dorë, po kjo qa është i tha Mondi. Procesi i taj. Se procesi është... E që e mbanë? Shumë rëndësishëm. E mbanë? Si tha i Gjefri atje që i tha... Që i shpjegonte për bërin e fëmive. E. I tha... Unë tha jam që ta... Dhe, po dike bërë tha 10 fëmi, tha... Nuk është problemi dhe dhe... Mua më pëlqen procesi. Procesi? Procesi që ma i rëndësishëm. Si punë e peshkatarit që po, mi pëlqen dhe procesi. Kure ka pjenj, grepin, e puth, e edhe prap në ujë. Po, procesi. Mi pëlqen dhe kërë procesi tjetër. Interesante. Shumë interesante. Si është tamam, tamam, Gjefri, kjo? E, ti, do më falë, është, më ndje. Nuk të, o, po, së pjot njëri ty, po. Si është tamam kjo procesi? Procesi, pra që... Ishte një peshkatar dhe... E, më dhe e ju kapi peshkun, peshkatari, e puthi, a o që i grepin, edhe, edhe hodi prap. Qarë bërë një dhe në mamua, dhe 10 fëmijë, dhe... Qarë 10 fëmijë? Këta kësha marru të anin fëmijët. Jo, re dhe punës, nuk zë pesh këta për tja u dhe të tjerëve, dhe. Mua më pëqenë ojë procesi i bukur, ta kur cik, cik, ja vendorës, shu. Pa, po e marrë, shu. Pa, treq, grepin e treq, kërë vje. Sa i procesi? Ja e që grepin që mos e lëndosh. Pa, pra, po. E pu dhe pesh kënë e buzat, ta këve në ujë prap, i ikën prapa, i shpëtova dhëtë. Kështu i tha fshatari, po edhe mua procesi më pëlqen. Edhe mua procesi më pëlqen. Si 10 fëmijë proces, po procesi është në momenti kur arshu. Po çe është të pëlqen procesi kur pret 9 muaj ti që të dalë. Ajde, soni. Ti the dërgova po. A është kryeministri Rama dhe i vetëm trim në luftë? Vetëm më shumë trim bile. Dhe luftë, ha? Del. Kur po çe ke del? Po që e mirë. Me qa lufton vre ministri janë? Vete me lapa. Ramo është njëshë Shqipërisët. Njëshë, e? Po njëshë. Pa i parëgullohë Shqipërinë. Bashkë me rëmë vërgjë. A i se është astrim, as i bëndshëm, të tëre negative. Po pëse është aty ku është? Pa e se që duan sa sikuna e poplit pensionistë. A është Rama dhe i vetëm trim në luft? Mendoj se po. Edhe vetëm në dele. Dele? Dele. Qa arme përdor? A i përdorë mendjen, logikën. I shpatë e kapë forëdhe. A përpër në vëta? Shpatë e poplë. Ku e marë këtë shpatë, që vini? Ku e marë ama. A shë rama dhe i vetëm trim në luftë? Dhe gjo, kur kemë shtetje politike, kur i kje krahtin në zetë, bën vetë puna tremë. A i, Shqipëria bën qartot Amerika. Është Rama dhe i vetëm trim në luftë. A e ti o shukuim se ti e gazetar e unë rrugëve kam vetë pa qmim ushej me buk mistri zojsht e kafshën batë. Sepse një riu është bëdë mbel, nuk punon e sytë nuk i qelë. Mirë po nëse do Rama këshiltar nga Anglia, nga Amerika, jo, ka plot shqiptar vizionar që kanë dal nga kjo toka. E nuk shitemi dot për mendemasi me shitment me Rusi e Kinë e kudo në Europë. Kujdes i them sepse në mendja është në kokë dhe jo në moshë. Rama dhe i vetëm, është trim në luftë? Po, është. Është. Se thonë që trim i mirë me shokë shumë. Në këtë rast Rama dhe i vetëm është trim. Edhe trim është. Se... E nuk e prandaj buqishi mu të apuron dhe po e shkoj me zëllit e kuj herë një dytë, patjen në Serbi. Edhe i vetëmi kryminisht që e ka atakua buqishin, pa deshit ti e ka atakua me ta. Pra trim edhe i vendosën. A është trim kryeministri? Po, shumë. Trim, ha? Shumë i ma. Kryeministri në shikonë si trim që del në luft i vetëm? A ka buk? E kuptohë. A miru pak. Është trim në luft? A i logarin e ti e ka bërvet. E ka bërvet? E ka bërvet, apo jo. Beso se përgjigja është sakt.
me ana ime. Bravo. Po që të mira për opinionin publik nuk janë. Të thonë trim, trim me shok shumë. Po si, ba to, ka shkretur historia dhe shkruar, gjale. A bërë në ty një pytje? Po që të honë mi e. Po më t'i hajë, ola? Një të pakeret. He. Bof mirë. Një të pakeret. A të hinë dhe. Të hajë në bashkët dhe. He. E hakët dhe. He? Hani e të dy. Të hajë në dyke dhe. He. Rama. He. Êshtë trim? Luft? Po t'jetë vetëm? Pa. Ti jetë trim? Kur je vetëm, apo je trim kur ke edhe shok nga pas? Që du shok të vetëm, në jem trim. Del vetëm, e? Ha. Nga jeti? Në jem prej grapje. Po me që lufton ti, me banane ndore? E, me banane. Edhe banane është proces, e? Luk. Si e të besh. Opa, si është proces, ta nam. Po kjo tjetëra, në Kosovë, e? Big Brother Kosova, një pornostare, shënohet që do marri pjesë. Qa është porno stane? Këndë drytë. Asë këte se di? Po se di? A je aktor, më dhja? Jam aktor. Je aktor për film aksion. Po aksion, dram, je, komedi, a, po. Shum. Ka dhe filma aksion, filma porno. Porno kështu me... Edhe që është porno stane, kuptonë? Jo se je komplet lakuriqo, je me shapka. A, mirë, në, ta shumë si shte komplet nudo. Jo, jo, shapka ti mban vesh. Unë si aktor përdor interpretimin, duajnë. Qa përdor? Pornostari me qëfar luan, pornostaria? S'kan teksa ta, kanë medëm, ah... Aha, a proces? Proces. E ma që... Qikoj që... O, më di. Big Brother Kosovë zbulojnë emrat e banorëve mes tyre dhe një pornostare. E qa të bëjë aty në Big Brother kjo? Ja, e shikon vlaj madhë. Vlaj madhë? E shikon vlaj madhë. Në shatë, ha? E që dira që pare nuk kanë të sosur, por leta lëmë magjinë e këtyre dy ditëve të bukura, dy ditë shqiptare për Europën. Shqipëria, më sakt, Europa ka folur Shqipë në këto 28 tor, dhe për këtë merit ka të jashtëzakonshme në këtë rast, merit në ka vetë Edi Rama, u dhe i kësi unë suprem. Që më të va po zopë, se? Po sa, vajtë ashtu, më mora që në një. Po të fashë për atë, do të zemrin të në para ti. Po mirë, por, pa tjetër, bashkë... pa mbështetjen, e... Doktor profesor supportin. Pipero supportin e Pipero, po pse suporti është shqip mbështetje? Ë mbështetje. Po Jeffrey Zenelson nuk mund të arrijë asgjë. Faleminderit. Dhe më me ollësi do t'i faleminderit që ti reziston për ne. Jo, ekziston për ne. Jo, alfa, jo, alfa. Ishte gjithçka për të mbrëmje. Dashur miq, shpresojmë që ditë të tilla të kemi në vazhdimsi. Detori është i bukur, mos haroj në pritje të shpërthimit. Ja, a është bom. Bum. Natë mirë, natë mirë dhe mirë pafshim. Nesër e mërkurë, eh? Ma. Pasaroj.